Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka informuar prokurorinë posaçme antikorrupsion për një përpjekje kriminale për ta intimiduar atë përmes dokumenteve, siç thot ai, të falsifikuara. Ai kërkon spekt të hetoj për disa mesazhe që i kanë mbërritur më datë 28 shtator në aplikacionin Signal, ku sajohen ngjarje dhe përmendën personazhe të krimit organizuar. Bardhi beson se të interesuar për të fabrikuar, sajuar, shpikur dhe shpërndar të tilla mesazhe, qëndrojnë persona publik dhe figura të krimit organizuar, të denoncuar prej tij publikisht dhe në SPAK. Gazmend Bardhi kërkon SPAK që të hetojë dhe verifikojë në një kohë të shpejtë mesazhet me natyrë intimiduese ndaj një deputeti të Kuvendit të Shqipërisë, me qëllim identifikimin e autorit apo autorëve të këtyre mesazheve, motiveve të dërgimit të tyre dhe arsyet e prodhimit të një dokumenti të falsifikuar.